fatkesisht disa e akumulojnë ose nuk e shfaqin sa duhet. Ti je me fat që e ke nanën në shtëpi dhe nana t'u zën për me vazhdu me i pas mirë me kolegët. Siç tha, ka vend për të gjithë. Përfundimisht, nëse nuk prish punë e dashur Violet, do kisha ndal pak edhe tek aspekti personal, sepse brenda një periudhe shumë shkurt i humbe tre njerëz shumë të rëndësishëm në jetën tënde. Për nanën dhe motrën sigurisht kemi dëgju tek sa flet, por që baba ishte goditja e fundit të cilën e pate. Sa ishte ndoshta e vështirë me përballu humbje kaq të madhe? Shumë e vështirë. Sa ishte baba gjallë, rahmet pastë. Unë kam 7 vllazën, edhe çdo herë kur jemi mbledhur kon ajo pyetja ku është baba, edhe ato të mbledhemi, shtylla e shtëpisë. Është shumë e vështirë. Shumë e vështirë kur tani do të thos kam nanën, motrën, vetëm motrën e kisha, por baba ishte ajo që tani thjesht edhe pse ka qenë një mosh, po prindi asnjëherë mosh nuk ka. Edhe ku me disa vjet prap njëjtën dhimbje, njëjtën mungesë kishe me pas. Po unë këtë rast ty pas parasysh karrierën tam shumë gjatë. Fillimet e mia shumë të vështira në atë kohë që kanë qenë. Unë krit suksesin tem, nështë aja dedikoj babes tim, si kry familjar në atë kohë ka qenë shumë problem. Dhe përtoj nështë a një femën në pjesë rurale, po flasë edhe për shkollime, mos të flasën për aktivitete, për muzika, sporta, diçka. Po, baba jem ka qenë shumë përparimtar. Edhe asnjëherë nuk na ka pengu, përveç shkollimit që i kemi, thuje se gjithë, edhe në aktivitete ato ku aje ka pa të arsysh, mose ka pa talentin si vlazin të sport, ose unë muzik, e kam pas për krajen maksimale, edhe tani, thash, gjithmonë e kam falenderu edhe në emisione tjera, edhe tani falenderoj që ka qenë prisi, ka qenë shtytja, ka qenë përkraja, ka qenë gjithë shka që ka thy, që unë të përtoj, pa përkrajën e ti edhe të vlaznive të mi, të familjes tem, sot nështëta nuk isha kjo që jam. Kështu që falenderoj shumë, mungon shumë. Kush e ka përjetu, e kupton shumë mirë. Është shumë e vërtet. Tha që pyetja kryesore kur mes vlezërve dhe teje ka qenë ku o baba. U mësu të sa du pak me mungesën e ti? Muj me thonë, ka bon një muje gjysë edhe hera parë që shkova ati ishte të djelen të vlajim Sadiku ku naftoj për drek. Edhe ishtë dita e parë që mora atë rrugë, e vështirë, shumë e vështirë. Je mësu përveç të më thonë, çdo herë që kam shku, jo vetëm për mu, por për gjithë ka pas ato këshillat, ka pas bisedat me neve që me ditë për planet tona ose me të këshilu edhe pse e kujtoj edhe herën e fundit që i kishte 3 ditë para se me ndrujet kur muli për para dhe tha Violet të ki punë, ki angazhime po të sikur me ndje po na ka një herë nuk javnojmë rëndësin këtyne edhe është të që dishme që kur të vejesh prapa në kothu qysh nuk e ko marë mesajën e caktum cilin ma ka për cjellë. Po, është ta shumë, ki punë, ki angazhime, ti dush me vazhdu, dush me punu, se unë sa nuk e kam largë, wow, dhe që është, jo. Po, prapo mundova ashtu me fjallë, me biseda që mësme, se pranojshë ato, se së më pëlqejke ajo qëka e ta. Adelin, kom pas, tash në atë ko, ka qenë shumë e fështirë. Për gjithë ka një vetëm për mu, sidomos në botën e muzikës, femnat mirët në muzikë. Edhe njerë du të falenderoj shumë. Zotë i falë të gjenetin, ishala, vish në ka bohala. Ishala të gjithëve. Njëmë s'ke qeni lidhur me gjyshin? Po, ajë gjyshin do më thonë gjithmonë, më ka thirë jo mëza, me jë. Qështë e tha dhe nana, gjyshin ka qenë shumë përparimtarë, ka qenë shumë demokratë. Edhe një farë forme, i ka deshë shumë fmit, po dhe fmit e ka deshë shumë.
Edhe në momentin që u hape pamja, ka pas 3 dit ka qenë pamja, ka pas shumë fëmi në shpe. Edhe mendoj që me të vërtet gjyshi ka shku në atë botë në zamën plot, sepse ka pas shumë pasars. Ka lënë shumë, shumë gjenerata tjera prapa ti. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo një farë formë e talet.